Tani në një tjetër ngjarje e keni ndjekur edhe nëpërmjet titrave tona fleshit të lajmit të fundit për një ngjarje në Tiranë ku një grabitje është shënuar në orët e pasdites në zonën e komunës së Parisit. Një person i maskuar dhe me lev në dorë ka grabitur një shumë parash në një institucion financiar. Ne do të lidhemi tani me gazetaren Doriana Bezat për të marrë më shumë informacione lidhje me këtë ngjarje. Dori, përshëndetje. Përshëndetje studio, rreth një orë më përpara në rrugën në Dar Shtylla, pranë komunës së Parisit, në një institucion financiar, një person, rreth 80 vjeç i gjatë, i veshur me rroba të errëta, në pokë mbante një kapuç dhe në dorë një levë metalike, ka hyrë brenda dyrave të këtij institucioni financiar, ka kërcënuar me levën që mbante në dorë punojësit e tij dhe nga banaku ka marrë një shumë parash dhe më pas është larguar nga vendngjarja në këmbë. Menjëherë është njoftuar policia e cila ka mbërritur në vendin e ngjarjes. Nga kalkulimet e bëra nga policia zyrtarisht thuhet se janë grabitur nga ky institucion rreth 50.000 lekë të reja, ndërkohë që burime nga institucioni financiar thotë se suma është më e madhe, është diku te 650.000 lekë të reja të grabitura, ndërkohë që policia është ngritur më njëherë në këmbë pas marrjes së njoftimit, duke qenë se personi është larguar nga vendngjarja në këmbë, janë ngritur posbllokshe të shumta, forca të policisë nga Shqiponia, patrulla e përgjithshme dhe forca të posaçme operacionale të drejtorisë vendore të policisë Tiranë janë në vend në lëvizje, po bëhet një krejë e zonës, po ashtu edhe kryerje e të gjitha kamerave të sigurisë në zonën e komunës së Parisit, pasi si që dimë është një zonë e frekuentuar jo vetëm nga shumë njerëz, po ashtu edhe nga biznese të cilat falë ligjit për masa shtesë të sigurisë janë të paisur dhe pjesë ndërmuese të tyre me kamera sigurie dhe kjo pritet që të hedhë më tepër dritë dhe të çojë në identifikimin e personit, të cilin siç e theksova është rreth moshës 25-30 vjeç, rreth 80 vjeç i gjatë. Ishte veshur me rroba të errëta dhe ishte i maskuar vetëm me një kapuç. Dor, një pyetje kishim nga studio. Ngjarja ka ndodhur në orarin e punës apo në mbylljet të orarit zyrtar kur po bëheshin ato, le të themi, rakordimet për kace dhe a ka patur roje sigurie pranë këtij institucioni financiar? Nga informacionet që ka marrë në vendin e ngjarjes, të institucioni financiar shndron të ende i hapur, nuk ishin të gjithë punojësit brenda. Ora kur ka ndodhur grabitja ka qenë rreth orës 18:00, në brendësitë e institucionit kanë qenë 2 ose 3 persona, nuk ka roje private me sa informacion ka marrë para prak, me gjitha të në përfundim të hetimeve dhe të marjes në pyetje të gjithë personave që kanë qenë në vendin e ngjarjes në moment kur ka ndodhur grabitja, me përfundim të pyetjes së tyre do të kemi një informacion më të updateuar dhe më të detajuar për ngjarjen. Informacionet paraprake më thonë që nuk ka roje sigurie dhe se ka më pak punonjë se çka në orarin e paradites. E qartë, mirë dorë. Të falenderojmë për gjithë këto informacione që përcolle, sigurisht nëse do të ketë të reja kërkohet sërish lidhjen dhe komunikimin me ne. Faleminderit.